Ke moj? Kush është ajo lesh verdha që po më tradhton? Ej, unë nuk njoh asnjë lesh verdh. Kurse një Pse pi me ta? Me kë piva më? Moj më hë kot se të pash vet. Kumpe? Në ëndër, ishe te balkoni punës me një kolege që të puthi. E ha. Te ajo puna s'do shkosh me, gjej tjetër. Ik tash se s'kam ge, unë të bëj CV nga e para. CV-ja për 2 minuta bet. Edhe këtë në ëndërr e pe? Jo, këtë e pash te aplikacioni staff që kanë nxjerrë një shërbim të ri për të bërë CV-n. CV-n. E, CV-n, edhe bet pa lek fare. Ja ku ish po s'besove. Shkarko stafin, hape, krijo CV, futu dhenat dhe ja, u bë CV-ja profesionale falas. O, që në interesante kjo. Ma bëj. I këtë ta bënja jo bjondja. Mirë pra, po iki. U, na këture! Pritere, na!